Ose një dem për lopën dhe jo për ty. Pra po thuaj që Ramës nuk prodhon viktima. Publikimin e imponon publiku? Po. Nëse është publiku që e do këtë publikim? E do, e do. Dëshiron e ka qejf të madh. Edhe ai u jep, i kam shikon. Alizoti? Unë do të ta bëj bisedën në perceptimin tim, nëse publiku do ta donte e dramën, e dramës nuk i dilnin përgjimet e Dibrës, ku të gjithë thonin që merë kaq vota, blije këtë, bëja të, dhe shefi shtabit, zotrisë atje, u zheq fushatën e Partisë Socialiste. Dy, bashkia sotme, unë do doja që bashkët flinte gjumë, jo sot, po 100 vjetë gjumë, është përgjese për vdekjen e idealit vogël atje, një fakiri, i cili mblidhte kanaçe. Mos gënjeni, mos gënjeni se. Mua mos problemet fare term se ti nuk do të ishe fare këtu. Ti do të ishe në Tusi, ti do në Usreti, ti në Dubai, ti në Barcelona. Fakti që ka lutë, fakti që kalove automatikisht në atë personal. Unë jam mirë dinjitos. Unë do flas nga marrë politikë me dinjitet. Mos ka bën dinjitet. Dinjitet është tonë të vërtetën. Po ti ishe në një vend demokratik, ka një mendim gjykatë për asaj. Nuk do ishte studio. Lutem. Se këtë gjë nuk e gjikon ti, këtë gjë nuk e gjikon ti. Këtë gjë nuk e gjikon ti. Sreti që të hudh krip nga lart. Po, këtë gjë nuk e gjikon ti. Edhe atje në Dubai atje, kështu në Dubai edhe në Barcelonë. Fakti që kalon. Jo, nuk kaloi. Unë kam bërë gjithë ato detyrat e mia, jam forcë të cilën ka marrë një djalë të vogël, ka marrë një djalë të vogël, e ka hedhur në kosh plerash, që nuk e din asnjë njeri dhe këtu më bën një moralist dhe më tregon shkencat politike. Është shumë ulët nga ana juaj. Shumë ato kripa. Se mundon. Kështu që jo, shumë ulët nga ana juaj. Fare kush ulët? Në një vend demokratik do ishin studio sot. Kjo është fatkeqësia e Shqipërisë. I lutem, kjo është shumë e ulët. Nuk do të ishin në Shqipëri. Është vetëm që është ulët. Edhe kryetari juaj këtë në akuzë politike. Por lutem. Akuzohet. Ke për kryetar partie njërin që ka vrarë 4 veta bulevard. Jo, si ka vrarë. Po po ka vrarë ai, ka qenë ministri i brendshëm. Pse se dënove? Tani, dhe ti e ke pranuar kryetar. Pse nuk e ke pranuar kryetar? Leja mos fikë. Ke drejtues politik partie njëri tjetër i cili ka vrarë më një njerëz. Jo, jo, tani po flet ti për dinjitet. Ke 8 vjet. Ti vetëm që bashkohesh me një forcë aktuar politike si ajo. Unë jam i djathtë. Partia Demokratike ka hedhur komunizmin në Shqipëri. Një njeri i cili partia punës, dhe ti je një njeri që ha darka me milioner, me konflikt interesi, je nuk kryetari i bashkisë, duhet ishe në tim, dhe sot je në studio. Unë bëjë të rëntime dhe jam gjithmonë i hapur. Jo, fare. Gjë një e tim për Alizoti, tu flet Alizoti, nuk flet për as, nuk flet Ylbasha. Aftia që... Ti e duke fëllë me Tomor Alizoti, që dignitetin e ka të shetë. Pa mundësia, pa mundësia, pa tjetër. Një parti, si që ka qenë sigurimi shtetë. Për të bajtë argumentin. Si që ka qenë balisë të anë Për të këtër në sunë personal, është regusi me i qarë i pa mundësis tuaj për të reguar asë një gjë që e tarve të vërtet. Ju nuk keni mundësi të jepni asë një program, asë një ide, asë një zgjidhje, asë një problem. Dhe vetëm ja mundësi që keni është të merë një më pas me lave dhe me atë për vërteta dhe me gënjeshtë. Dini dhe gënjeni më sistematike. Dhe nëse fletë për dinjitet njëri, i cili gënjen, gënjen më njërë sistematike, ditën që po gënjen, sepse sa po të sa po të për gjithë. Pa qëfar doni atyre? Ta themë për gjithë. Sa po the, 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 që po të jesh i pastër, bashkia Tirana rrisi zonë pastër drejt, shumë drejt. U rri drejtu. Drejt. Merë gjithë futi me ato kamera. Gjej Alizotit një cent, një pasuri. Futu në përballë dhe deklaroj unë. Alizoti nuk ka shkuar dhe nuk e di si është Dubai në herë. Kështu që kur përballesh me Alizotin, rri drejt. Po pas sepse unë sill dinjitetin tim studio. S'ke as i pikë dinjitetit. Ti ke prokurime zero. Zero dinjitet. Zero dinjitet. Që është zhytur korrupsion. Sepse gënjen në fytyrën gënjen. A ka qenë në Usret? Gënjen. Do të them një sekond flas. A ka qenë frikë kështu dëgjova? Po po, jo s'ka hedhur. A ti ke qenë flas? Po se kushtet kryetari jo. Jo, jo. Edhe unë vetë gjë. Sapo gënjen me shura lajm. Për dorë vdekjen. Ta bëj edhe unë këtë. Një njeriu për dorë vdekjen një njeriu me të pavërtetë. Jo, jo, jo. Dhe ky nuk ka mashtrim më të madh se ky. Atëre, nuk ka. Nuk ka. Jo, të flas unë. Ka dalë një parë përgjegjësie? Patjetër. Ka vendim gjykatë për këtë. Kush më kush? Ka vendim gjykatë për këtë punë. Ka mendim gjykatë në vetë në bashkim botë që keni dalë me dhaura duke kundërshtuar gjykatën. Po s'ka botë. Ti je një i cili flet për dinjitetin teksa gënjen në mënyrë sistematike. Dhe ju dhe gënjen, kam grën. Kam qenë në krye të detyrës, kam qenë në krye të detyrës si kryetar i bashkisë patjetër. Kam qenë në krye të detyrës. Më mirë do preferoja të flitit si shtoni për kryetarin e partisë, kam qenë atje, kam qenë atje dhe kam dalë kam shpjeguar në mënyrë sistematike. Njerëzit në Shqipëri, kam qenë atje, kam qenë atje për të shërbyer bashkisë. Lejesa për shpjegim aty unë çdo. Pamundësia jote për të dhënë një argument bazik. Ndash filozofike, ndash dinjitosë së të përshë. Me që përpyet, dhe pastaj, kjo pjesë për thënë që je brillante vetë nësën, dhe kjo është pasaj e pajme të nëshme. Kjo më bë, edhip se atëm të dëgjohë? Dgjoj. Se një gjë ka njeriu që është. Mazi ku do e shpjegosh të bajnë apo ai ai përmendi Hegeli ka kushtuar të mbaroj idealizmin. Hegeli dhe Kant. Lëm Hegelin që të mbarojmë të diskutojmë dhe të rikthehemi temës. Zotrin, ne ka bisedë, nuk ka problem.
paktën që është me ju, sepse ju jeni njëri jo dinjitos. Atere. Kjo është madhore. Vazhdoni flisit që të dojnë dhe shumë pushove. Pushove? Po, shumë me. Spari, sa po pat, live, pa mundësin e një force politike, për dënë një argument për një çështje specifike, dhe në momentin që nuk pa se si mundet të jep një argument për çështjet që unë thash, që kanë të bëjnë me kryetarin e partisë ti, i erdhi mesazhi dhe i tha fillo dhe sunimoj personalisht. Merë telefoni publikisht që vajnë nëse ka me sa vërbash. Ose mendoj vetë. Jo. Po të jeni magjistër i kishtit. A the të lutem? A the më bash. A the që do të ndërpres lutem. Zoti, mund të ta jap dinjitos. Ku janë mesazhet e fundit? O zoti dinjitos, lutem, a jam që do të ndërpres. Jo, Karagjos. E, po. Jo, po. Po ne të dy çfarë jemi? Po ne kujdes. Nëse ti je një njerëz, kemi i zhytur nëpër turpe, ti je Karagjosla. Ti të dinjitos mua mos më thuaj sepse persona si ti nuk ulën tavolinë. Ti je në kryetarin e bashkisë, kjo është turp, zoti. Tash kjo është turp. Dhe erdha këtë gjë për ta thënë në sy. Kaq. Pjesa bazike është që për herë të disa zotëria ndërpret dhe kjo është vazhdo flet. Tani do patjetër duhet ta marrësh se për parë kondiço. Do të dëgjoj. Dhe unë do doja që këto akuzat personale pastaj të jo, sa personale janë publike. Tani jo janë sërish për herë të disa kemi të bëjmë me pamundsinë, siç thashë edhe përpara, për dhënë një argument specifik. Dhe në atë moment zgjidhja që bëhet është të kalojmë sur personal, të hedhim balt, të hedhim balt për një gjë, të themi një pavërtet, të gënjejmë, se gënjeu disa herë. Gënjeu spari që ka një njerëz që është vrarë nga Bashkia e Tiranës. Ka një vendim gjykate, specifik vendim gjykate. Ka një hetim detajuar prokurorie që thotë si ka ndodhur vrasja, ku ka ndodhur vrasja, pse ka ndodhur vrasja dhe si ka punuar gjë. Ka një vendim gjykate për këtë çështje. Ata nuk e vrau rrofia. Me prokuroria, me prokurori, me gjykat, me gjitha me rradh. Mund të më thoni vetëm kush po ndër prej kush, është individi që ka vrarë. Nuk është gjendur kush e ka vrarë, por ama fakte tregojnë, të lutem se tham që mos më mashu. Fakte tregojnë qartësisht njeriu është vrarë jashtë kantierit. Dhe më pas është transportuar në vendin ku është gjendur trupi. Pra nuk ka lidhje as me bashkinë, me asnjë funksion tjetër dhe për këtë ka një vendim gjykate. Përmendja e këtij fakti nga një profesor politik që pretendon që të shkojë fitojëzjet është gënjeshtër, është mashtrim. Dhe qartësisht është oferta një force politike me mashtrime. Së dyti, përmendi sërish këtu faktin që un pasem në Barcelonë, kam qenë në Barcelonë në detyrë publike. Për këtë ka sërish vendim gjykate. Ka hetim nga prokuroria dhe ka vendim gjykate. Kam qenë në Dubai. Në krye të detyrës, në simple rasteve kam qenë duke bërë detyrën. Pjesë e detyrës time si në kryetar bashkie, shpërfaqësoj kryet bashkinë në aktivitete ndërkombëtare, në evente ndërkombëtare dhe kur ftohem atje për qenë atje, do jem atje ku ftohem, nuk e zgjedhun këtë gjë.